sot pra në Parlamentin Europian do të diçka shumë e rëndësishme, ajo që në fakt, sipas shumë syresh, nuk do të ketë asnjë surprizë, pasi 99.9% është marrë vendimi për të pasur liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës në datën 1 janar të 2024-s. Në fakt ne do të kemi edhe planet drejt për drejta nga Parlamenti Europian në këto momente, teksa edhe do ta komentojmë ato që të ndodhi vetëm pas pak qastës, rreth orës 12, si pas agendës së Parlamentit Europian, votimi i shumë pritur për qytetarët e Kosovës dhe jo vetëm. Por do të diskutojmë edhe për një sër çështje të tjera në studion e Tirana Live, më është të bashkuar analisti, mentor Nazarko. Faleminderit zotin Nazarko. Shëndetje. Vetëm pak qastë më vonë, pritet që eurodeputetët të votojnë përsa i përket asaj gjëje që sa shumë e kanë pritur qytetarët e Kosovës, sa shumë e ka pritur Shqiptaria, liberalizimi i vizave për në zonën Schengen, për t'u bashkuar kështu, lëvizje së lirë. Nuk priten surpriza, por ama është një ditë e rëndësishme ajo e sot, apo jo? Po, është njëra ndër ditët e rëndësishme që lidhen me këtë vendim të rëndësishëm, sepse, si që dihet procedurë e bashkimit Europian për të arritur të një vendimit tjil, parashikon disa hapa, kështu që kanë dodo disa ditë, njëra më rëndësishme se tjetra. Parlamenti Europian nuk është në lidhje me këtë vendimarrje aktori më i rëndësishëm. Kanë qenë ministrat e brendshëm ata që kanë qenë aktorët më të rëndësishëm dhe pasaj Këshilli Europian. Do të thonë, mbledhja e përbashkët të kryeministrave dhe presidentëve të bashkimit. Dhe si shtatë dhe ju nuk do të ketë surprizë pasi Parlamenti Europian dhe më herët ka miratuar një rezolutë në favor të këtij liberalizimi. Pasi që tham këtë, do duhet që ta kontekstualizojmë një, një vendim të tillë. Për hitë vërtetës, Kosova duhet a kështë marrë liberalizimin që më herë në 2016-ën. Kosova është një vend i cili ka patur më shumë kushte nga gjithë të tjerët për të arritur të liberalizimi. Mi po aso kohë, me idenë se demarkacioni kufirë me Malin e Zi do të miratoj shumë letë, ishte shtuar edhe kjo si një kërkes apo si një kusht i cili nën kupton të normalizimin apo marrëdhënie normale të Kosovës me vëndet e tjera. Mi po, me atë qështje, opozita asa kohë ku bënte pjesë Zoti Kurti, pra vetëvendosja, Zoti Haradinaj, apo të tjerë, e blokoj nuk parlamentin duke pa mundësuar arritjen e shumicës cilësuar për marveshjet që lidhen me kufirin. Dhe përpasoj, kjo qështje, liberalizimi vizave, ka hyrë në një, po themi, spirale vonesash të cilat në fakt nuk kanë karakter thjesht dhe vetëm burokratik, por kanë edhe karakter diplomatik. Çfarë do thotë kjo? Liberalizimi vizave është lidhur me ecurin e marrëveshjes së Kosovës me Serbinë, pra e marrëdhënieve apo e negociatat të Kosovës me Serbinë. Dhe unë mendoj që pavarësisht se po kryhet një hap si ky, unë mendoj që prap liberalizimi, cili do duhet ndodhë formulime shtio më vonë se sa 1 janari 2024, mund të ketë në një surprizë cila lidhet pra si shtash me curin e kësaj, me curin e këtyre negociata. Surprizë tipit në një masë shtrënguese, apo këthim, zhbërje? Po shikoni, në negociatat Kosovë-Serbi kemi arritur në ashtu quajtur marrëveshje të Ohrit, cila sot mbush një muaj. E cila ka një moment të rëndësishëm që zbatimi i saj. Në fakt marrëveshja e Ohrit është marrëveshja e marrëveshjeve që ishin negociuar deri më atëherë dhe pra ishte sinteza e tyre dhe në këtë kuptim zbatimi i marrëveshjes negociuar për 2013 së këtij është momenti thelbësor, cilësor i kësaj që u arrit në Ohr. Dhe në atë, po themi, teknologjinë e veprimit diplomatik të Bashkimit Evropian, dhënia një karrote, alternuar me një shkop dhe pastaj dhënia një karrote tjetër është diçka normale. Çfarë do thotë? Që po jepet liberalizimi me shpresë se do të fillojë zbatimi në terren i ndonjërs për marrëveshjet e azëm asociacionit. Dhe në qoftë se do të ketë përparime atëherë mund të kemi një karrot tjetër, e cila është ndërlidhur me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Pra, ky hap mund të pasohet me hapet tjerë. Një hap tjetër më të madhe dhe më të madh akoma, që lidhet me rritjen apo me forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Ai ky hap i liberalizimit vizave ka efekt imediat, pra të menjëhershëm në jetën e qytetarëve.
Kurse hyrja në Këshillin e Evropës ka disa dimensione, ka fuqizimin e shtetësisë në Kosovës nga këndvështrimi ndërkombëtar, por edhe pranimin e gjykatës europiane të Strasburgut për ankimimin e shtetasve në raport me shtetin e tyre, në raport me shtetin e Kosovës, pra edhe ishtë një hap tjetër rëndësishëm. Por në qoftë se në lidhje me zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, ne do të kemi ngecje, unë imagjinoj që do të ketë edhe eventualisht edhe blokim të marrëveshjes së liberalizimit nëpërmjet pretekste burokratike. Nëse mund të them dhe një konsideratë të fundit, liberalizimi i vizave e gjen Kosovën kushtet kur zyrat e ambasadave, konsulatat e ambasadave kryesore që janë të pranishme në Prishtinë, janë të përmbytura nga dhjetra mijëra, ndoshta më shumë kërkesa për viza. Që do thotë që liberalizimi nënkupton një fluks të jashtëzakonshëm njerëzish që do të lënë vendin përkohësisht apo për gjithmonë. Duhet të parasysh Kosova është një vend që ka një diaspor të jashtëzakonshme, shumë më të hershme se sa është Shqipërisë, dhe pra në këtë kuptim liberalizimi viza nënkupton një fluks të jashtëzakonshëm ikës drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Natyrisht, shifrat janë ato që kanë rëndësi për Bashkimin Evropian, potenciali emigrues, pra numri aty njerëz të cilët mund ta lënë vendin për një arsye ose për një arsye tjetër, është relativisht i vogël krahasu me Bashkimin Evropian, ta zë mund të jenë afër 1 milion njerëz. 1 milion njerëz janë të tretshëm, janë të menaxhueshëm, por do të shikojmë se çfarë do të ndodhë nëse do të ngelemi thjesht dhe vetëm të rrafshi lëvizjeve apo ikjeve. Koha nuk është në favorin tonë. Një përshtypje e përmbledhur në kuadër të një mujorit nga momenti i marrëveshjes së dakordsuar në Ohër deri më tani, duket sikur ujrat nuk kanë lëvizur nga të dy akampet, si nga Beogradi ashtu dhe nga Prishtina. Nuk jam plotësisht dakord me këtë konsiderat. Unë mendoj që ujrat po lëvizin, por pa jashtë vëmendjes së publikut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian janë të vendosur që të ketë përparim në lidhje me marrëveshjen e Ohrit. Kemi pranim për herë të parë publik nga Zoti Kurti i nevojës për asociacionin. Por duket sikur ka mbetur thjesht vetëm te pranimi, pra nuk ka shkuar më tej, së paku publikisht. Pranimi për të, pranimi publik prej tij është një hap shumë i rëndësishëm. Dhe unë mendoj që është duke u punuar për hartimin e një statuti përfundimtar, i cili si pas ligjeve në fuqit Kosovë, do duhet që ti paraqitet pastaj komunave serbe, ato ta miratojnë, do të shkojnë gjykatë kushtetuese, pra çështja e hapi më i rëndësishëm, pra që pritet për Kosovë, që është themelimi i asociacionit, mendoj që ka hyrë në rrugën e zgjidhjes. Zgjedhjet e 23 prillit në komunat me shumicë serbe, si i parashikoni? Unë mendoj që mund të ketë incidentet sporadike për të treguar distancim të partisë kryesore që mbështetet nga Beogradi, që është lista serbska, për të quar kah bojkoti, thuajse total. Mendoj që ka një sjellje perfide nga ana e Serbisë për ta delegjitimuar institucionet e Kosovës duke mos bërë veprime të mëdha bllokuese. Kështu që kemi pra zgjedhje të cilat janë pa domethënie reale për jetën e qytetarëve dhe nuk janë asnjë lloj përparimi në jetën e tyre. Dhe në 60 sekundat e fundit, ajo që tha Milatovic, duke qenë në të njëjtën linjë edhe me kryeministrin e Malit të si Abazovic për Ballkanin e hapur, si u tingëllon? Shko, ky është një hap, pozitiv përpara, për hir të vërtetë se ambasadore amerikane në Malë të Zi, Judy Rinke ka theksuar me kohë, pra që para një viti e caj, që Malë i Zi duhet të bëj pjesë, sepse pikpamja amerikane është që kjo iniciativë është e vlefshme në qoftë se bëjmë pjesë që gjithë shtetet. Këtu kuptim hyrja e Malit Zi krijon një lloj presioni pozitiv edhe për Kosovën që edhe ajo të bëhet pjesë. Mali Zi është veçanërisht interesuar për heqjen e barrierave, sepse është një vend i ndërlidhur, i ndërvarur, shumë i varur prej turizmit që vjen nga Serbia apo nga vendet e Ballkanit, Shqipëria, Kosova, por është i varur edhe ekonomikisht për shkak se nuk ka bujësi të zhvilluar, pra
furnizohet me nëpërmjet produkte që vijnë nga vendet e Ballkanit, kryesisht nga Serbia. Kështu që ky është një veprim që është në linjë me atë çfarë është sugjeruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryesisht, dhe do të heqë në një farë mënyrë atë pasiguria, po paqartësi që ekziston në lidhje me pjesëmarrjen e Malit Zi, është vëzhgues, s'është vëzhgues, merr pjesë me drejta plotë. Por i vërtetë kjo është një iniciativë e cila nuk ka një status të konsoliduar, pra nuk ka organizat, nuk ka traktat, nuk ka seli, nuk ka institucione, dhe pjesëmarrja është një veprim, pjesëmarrja e Malit Zi është një veprim i rëndësishëm diplomatik dhe vetëm kaq. Nazareko, si gjithmonë, kënaqësi t'ju kisha. Edhe unë ju falenderoj për mundësinë.